Institucionet arsimore pa përjashtim duhet të kenë vëmendjen e dur nga vendorët, pasi shkollat dhe kopshtet janë ato që arsimojnë brezin e arshëm. Në fshatin Slabing, shkolla dykaqe së bashku me kopshtin e fëmijëve, me rreth 50 deri në 60 nxënës, nuk ishte në kushte optimale. Ambienti dykaqesh është ndërtuar në vitin 2005 prej një fondi 120 milion lekësh të vjetra. Pas ndërtimit, shkolla u pajis me bazën materiale të nevojshme, ndërsa viti shkollor ka mbaruar, ne shohim degradim në mirëmbajtjen e saj. Brenda shkollës, dyert janë të prishura, xhamat e thyer, muret plot me lagështirë të rënë dhe instalimet elektrike jo të përshtatshme. Në këtë shkollë ka vetëm një laborator, nuk ka palestër, ku nxënësit të zhvillojnë mësimin e edukimit fizik apo një kënd sportiv jashtë shkollës i përshtatshëm për aktivitetet sportive. Obori i shkollës ishte gjithshkure. Ne kontaktuam me drejtoreshën e shkollës për të marrë një përgjigje për gjendjen e saj, por ajo u justifikua se nuk ndodhej aty.